nga aja faza e dislokimit me kalu në fazën me qenë operativ, do të thot me vepro. Por, si që do këtë kë operacion që në filimin e sa, i cili është në pregaditje e sipër, për, a e formacion është indjeshëm. Do të thot, nuk ka qenë të pregaditur me u përgjigjë forcëve tona, njësive speciale tona, në një fazë kur ata jeshen duke u pregaditur. Edhe kjo është mirë, do thot, ë, është mirë, sepse ka qenë një situatë shumë më mirë e menagjushme për, për policët të të. Dhe në rrasë do të realizohi skenare, pra nëse do të kryoj kjullë i dislokimi këtu përgaditje, do të në të kuptën të luft? Po, në bazë të numërit të tyre, të sasisë armatimit, teknikës e tjera, Lente në nënkuptohet se e, ato, përveç armatimit personal e tjera, ne kemi patë që kishin edhe mina hedsat, kalibra ndryshëm, 70 mm, 82 mm, pre dhe armantit tank e tjera. Okay. Por nëse mund të kemi rëzia dhe pamit një të kopra të armatimit aktualisht, të armatimit. Do të thotë u... sasia e teknikës ushtarakë, është ma modhe se sa numëri prezent që kanë qenë aty. A të që aja pjesë armatipit tepër ka qeni dedikuar edhe për një grup tjetër. Tanë e grup tjetër a ka qenë në brenda territorit Kosovës, apo në pritje për të hyrë brenda, është që është që bësej organet e hts shumë shpetë do, do e skjarojnë. Por edhe nga kjo numër, edhe nga jatë teknik, po të kishim kalu në fazën operacionale, atërre është pa dëshim që forësa tona do të sfidojshin më shumë. Do të thotë, ato do të e, shfaqim një rezistencë, do kishtë të hungjë më të mlajan nga të tyja palët, por e, mundësit të tyre që të mbientoj në një të tilë, thjeshtë është e pa mundër. E, tani, me si bajmë disa analiza ma, ma profesionale, dhe thotë një grupi izoluar në një ambient, mreda një teritorit ku janë, thotë, forcat tona, janë forcat e këforit e tjera, është e pa imaginushme që do të rezistonin dheri në përmasa që ato të korendo një, një fitore thjesht kanë mujt me sensibilizu sitatën, me kryu për një ko një loj destabiliteti, me nëzi qëtëtarët të komunitetit sërbë që mi u shprej, jo vetëm ga dishmëri morale, por me qenë edhe aktiv, me blokimin e trafikut, rrugve, udhë me sabotajën ndryshme, dheri tek armatosja e tyre do të thotë qëllimi përfundimtar i tyre ka qenë një lloj organizimi i kryengritje totale të komunitetit serb në atë pjesë për të dhënë mesazhin se ata nuk janë të gatshëm të jetojnë të bashkëtojnë brenda kufive të Kosovës së bashku me shqiptarët dhe krijuar para kushte për do shtë edhe mbajtjën e ndonjë referendumit për shkeputje, për pavarësim e, e tjera tjera. Dhe kjo armatim, pra, basë është në vlerë sfezale, se tha, e, milion shë, Gjela Svesa nësë nuk ka bëjtha 5 milionë euro, dikun për afërsisht. Vetura të kamufluara me bishkrimin e këforit, njëra për tjyri ishte e vetra dojqisit, e të tjera pra i bje që nuk është bashkërasisht. Pra është mbrapa